Pas 7 muaj gjysëm, vllaznia volejbollit të meshkëve ka zhvilluar të parë ndeshje. Ajo ka lutur pas ditën e sejtës në palatën e sportit Qazim Dervishi, një takim miqësor ndaj Partizanit dhe është mundur me rezultatin 3-0 për e ti. Për televizionin Rezafa, trajner Erman Kraja thot se zhvillimi ndeshjeve të tilla pas kaq shumë muajsh pauze janë mëse të domosdoshme. Ka shumë kohë që na nuk zhvillojmë ndeshje, pothuajse 7 muaj gjys jena pa ndeshje, aq më tepër edhe pas sevitjes në palat sportit, na ka munguar sevitjen në palat sportit, është java 2 që na bëjmë sevitje këtu. Zhvillume një neshje sepse neshjet na duhen. Në rast të fillimit kampionatit na duhet kena neshje se zban të zhvillume që në njërë që ekipit të hinë rritëm atë ku duhet, se kjo është një periullë shumë e gjatë pa neshje. Ne shpresojmë të bëjmë prap neshje tjera, ala nuk janë të konfirmume të manë, po neshje mitësore do të bëjmë sa më shumë që të mundën e deri në momentit që të vazhdojnë kampionati, se është shumë e nevojshme. Ndërkohë, i pyetur për objektivat që do të ketë ekipi Vllaznisë në sezonin e ri, trajneri Kraja do të përgjigjej. Objektivi i Vllaznisë është i njëjti si gjithmonë, pasi grupi dihet është një grup me shumë eksperiencë, janë lojtarë me eksperiencë dhe mundën me arrit shumë. Objektivi është po i njëjti tjetë mërëna katërshës më atë mjërë, mërëna play-offit, por përveç kësaj, unë kam edhe një objektiv të amin personal, në për lojtarë të rritë cilat janë afru, edhe shpresojmë që të fitojmë pak të ndë lojtarë të arrim të fitojmë këtë vit. Kampionatit e volejbolit janë planifikuar nga federatat që të nisin në fundin e tetorit, por vendimi ende nuk është përfundimtar, sepse pritet aprovimi nga ana institucione shtetërore. Midhjate, tek Vllaznia duke bërë gati për të qenë në fushë javën e ardhshme.